sot të shpreh së bashku me ju, të përulem së bashku me ju me nderimin më të madh për veprën e pavdekshme të Kishës Katolike Shqiptare në pavarësinë e Shqipërisë, në pasurim shpirtëror të kombit shqiptar, të shpreh nderimin tim më të madh para martirëve të saj, të cilët me besim të madh të palëkunur tek Zoti, tek Krishti, tek Shqipëria u martirizuan dhe u bën të pavdekshëm në emër të vlerave hyjnore, njerëzore më të çmuara. Sot, ose ky 100 vjetor, është një rast për të gjithë ne, për të hedhur një veshtrim në të shkuarën tonë, për të hedhur një veshtrim në historinë tonë. Histori ndër më të dhimbshme, ndër më të vështira, histori që i shëmbllen në tërësinë e saj një kalvari të vërtetë. Por në këtë histori spikat në shek ka spikatur roli kombëtar i Kishës Katolike me meshtarët e saj të mdhej janë të lidhura librat e parë të gjuhës sonë, libra që fjalën e Zotit e sollën në Shqip, libra të cilat në një moment jetik për vendin, për kombin, i arritën të formsojnë Shqipen liturgjike, Shqipen më të fortë, më të konsoliduar, më të përpunuar. Vepra e Buzukut, Bogdanit, Bardhit, Gjetovit, Nikol Kazazit, ishte një vepër që qëndron në themel të Shqipes së sotme, vepër e cila bëri të mundur në kushtet dhe në terrin më të madh zhvillimin e gjuhës sonë. Për ne shqiptar, gjuha shqipe është dhe shtylla kryesore e identitetit tonë kombëtar. Këta burra të mëdhej me veprën e tyre bën gjithçka për ruajtjen e identitetit tonë kombëtar. Kisha Katolike ishte në krye të përpjekjeve të shqiptarëve për të rilindur. Rilindja jonë ishte e vonshme për arsye tashmë të njohura, por Kisha dhe korifejt e saj u shndruan në krijuesit e veprave më të ndritura që ndikuan fuqishëm në ndërgjegjen kombëtare të shqiptarëve. Me emrat e Dom Nikol Kaçorit, Patër Gjergj Fisht, Ndre Mjedës dhe meshtarëve tjerë të mdhej, është i lidhur alfabeti i gjuhës sonë. Këta burra me ndritur dha një kontribut historik së bashku me dietar, gjuhëtar dhe klerik të besimeve tjera për t'i dhënë gjuhës germat e lindurat të saj, germat e alfabetit latinë.